Mira që sjellin, edhe Japonia kështu, edhe natyrisht Brazili është aty, Argentina mos t'i harroj. Pra këto ekipet që janë tradicionale dhe arrin me kalu deri në disa faza. Për momentin kam mbet veç me bo tifo për Portugalin, këto tjerat. E meriton Cristiano një kupë bote, shumë mirë. Edhe unë tani që u eliminua Gjermania për Portugalin. E po mirë. Nese, me cilat ekipe Nese me Gjermani në asnjë variant nuk jam kur. Dhe më thonë, di që në Kosovë, në Shqipëri ka shumë tifoz Gjermani, se di profa, unë me Gjermant nuk jam kur, s'di pse s'më ka pëlqy futbolli tyre asnjëherë. Nuk të rrek, po. Më duket shumë, a vjen makineri kështu, shumë teknik që shkojmë, a janë disponim, as janë duhet me fitu Gjerman. Që ka thonë Gary Lineker, lujnë 22 lojtarë fitojnë Gjermania. Përpara. E tash, au fitëzin. Gjermania nuk ka si përpara. Po tash nuk ka si përpara. U dëshmu kjo, mbrëm. Ledar, ti sa po ke kohë me përcjell? Po, me thonë drejtën, në.